qeveria shqiptare, zyrtarët e lartë të policisë, se kemi në të ardhme do të kemi ish drejtor të përgjithshëm të policisë, shumë shpejt, që kanë komunikuar me krerët e grupeve kriminale që kanë ekzekutuar njerëz, prokuror të rëndësishëm në sistemin e drejtësisë shqiptare, deputet me shumicë, drejtora e zëvendës ministra. Pra, gjithë kjo veprimtari e grupeve kriminale që kanë komunikuar pas një mëshirë për ekzekutimin e njerëzve, por mos harrojmë dhe diçka. Si ka mundësi, duke e ditur, që kjo veprimtari kriminale deri në mbajtjen e poligoneve në teren për përgatitjen e vrasjes me pagesë, dhe qeveria shqiptare kur nuk është ngritur në lartësinë e duhur për ta trajtuar policinë shqiptare, është shumë hapapara krimi. Sot, kontingjenti i policisë që operon në drejtim të krimit organizuar dhe të grupeve të strukturuar kriminale të krimeve ndaj jetës personit, duhet të jenë të monitoruar 24/24. A i ka policia shqiptare këto kapacitete njerëzore dhe teknike? Pra, ne nuk jemi më Shqipëri, ne jemi Kolumbi, ne jemi të pasigurt. Ne në mënyrë kategorike nuk mund të quhemi më Shqipëri. Ne e duam me zemër Shqipërinë, ne e duam të jemi në Evropë, ne e duam të kemi standarde, ne e duam që të kemi një kontroll të territorit nga policia e shtetit, por nuk e ka ose s'ka kapacitete. E ka krerët e policisë, tashmë shumë shpejt do bindeni, ashtu siç kemi një armat kryetar bashkish në burg për korrupsion dhe ministra, ish ministra në tatash, ashtu do kemi më shumë se 10 gishtat e dorës drejtor policie që janë marrë drejt për drejti me favorizimin e grupeve kriminale, jo për të mbjellë hashash, se ato e ka mërvesh gjithë bota, po për të vrarë njerëz. Nëse policia shtetit vjet në dispozicion të mafiozve, të grupeve të strukturuar kriminale, të krimit organizuar, të trafikut ndërkombëtar të drogës, ku shkon Shqipëria? Amunda? Po. Për të hapur. Ju thot pak më përpare, do më tonë që sigur që ishte rasti Dumani, apo ndonjë rast tjetër që e bëri këtë gjë. Nuk e mendoj kështu, e pare punës sepse nuk e se s'ka pasur dhe rast të tjera më përpare. Për ndonjë arrestim të veçantë, për ndonjë për të zbuluar apo për të kapur pijet ku të thonë krimi. Rastës pradike, jem të akord. Jo, nuk e mendoj ashtu. Mendoj se nuk e qenë edhe vullneti politik, nuk e qenë edhe vullneti dhe hapsira për t'i hyrë. Vjen një moment kur zullumi të rashet, nuk ka rrugë tjetër vetëm se ta kapësh, se përndryshe je i mbaruar vetë. Kështu që si s'po ndodh, për shumë, me korupcion, si s'po ndodh me aspektet tjera, mendoj se është e njëta metodë që përbohet edhe për krimin organizuar. Këto nuk duhet të temë që nuk ka problematik, ka shumë. Edhe, ma dje, çështja që shtrohet është që ndonjëherë paktën, sidomos me lajmet për cilën çdo ditë edhe mediatikisht, do më dalin drejtorë, kryekomisarë, komisarë, drejtues ndryshëm,